Omni simbolik të pastrimit ambientet në këtë ditë të rëndësishme që shënohet gjithë Kosovën, pra dhe në komunën tonë, me qëra që në organizua institucioni komunës me qilën e veprimit rinor që grumbullon gjithë organizatë atyra rinore për rrëtë të përfshinë ndrështë edhe të shkollave, mënyrë që gjithës bashku ta kultivojmë një ndjenë kulturë për rrujtën ambientën, pastrimin ambientet, dhe kjo ditë dhe tjetë ditë e cila në ndimon gjithëve, gjithë qytetarëve që edhe ta mbrojmë ambientën, edhe ta rrujmë, edhe ta mbojmë gjithmonë pasën. Uroj që kështu të jetë gjatë tënë vitit, uroj që gjithë të arrujmë ambientet, do është në të vërtet e për rëndësishme për gjithë komunitetit, për gjithë njerëzit që jetojnë në komunë, po dhe në Kosovë, që ta kemë ambientin e pastër. Faleminderit. Aksionet për pastrimin e qyteteve. Dëshira jonë është që ky aksion e vazhduar në kontinuitet me kujdesin e shtuar të qytetarëve në rrugët dhe menaxhimin e mbeturina. Faleminderit. Sot po e bëjmë një mesazh. Tu marë parasysh që këtu ka shumë institucione, ka grupe të organizume në zonë, qaftë organizata jo qeveritare, pjesëtarë, forcave të sigurisë, policë, edhe gjithë të akterë jënë bledhë sot për me pastru në mënyrë simbolike këtu, edhe me makineri ku kina me intervenu në 30 deponit më haja që jënë në qytetin e Vushtrecë. Unë po shpresoj që si vitin e kalum, ku kemi largu 49 tonë beturina për Vushtrecë, si vjetë për numër për më kalum.